Pjestarë të sektorit për punë të brendshme dje pas dite kam privuar nga liria 33 vjeçarin me iniciale BM nga fshati Gjerm, i cili është i dënuar me një vit e gjysëm burg për veprën penale keq përdorim të detyrës. Pas arrestimit të realizuar me urdhër të gjykatës, ai u është dorëzuar autoriteteve të burgut në Tetov. Një tetovar ka shkaktuar dëme edhe në pronën publike, por edhe në shtëpi private, pasi që me veturën e tij ka lëvizur me shpejtësi të madhe, ndërsa dyshohet se ka qenë i dehur. Sipas policisë, mbrëm në rrugën Gjoce Stojqevski në Tetov, veturë tipi Chevrolet me targa të Tetovës, e drejtuar nga 26 vjeçari me iniciale JB, ka humbur kontrollin dhe ka goditur dy shtylla të rrymës elektrike, tre linja të përçuesit dhe një derë të oborit të shtëpisë së 59 vjeçarit me iniciale JJ. Vozitësi dhe dy bashkudhëtarët nuk janë lënduar, ndërsa dëmi është llogaritur rreth 100.000 denar. Dyshohet se shkak për këtë aksident ka qenë konsumimi i tepruar i alkoolit. Policia ka njoftuar edhe për një aksident tjetër në autostradën Tetov-Gostivar, në afërsi të kthesës për në kamion, të njëjtën mbrëm rreth orës 19:30 minuta. Veturë tipit BMW me targa të Tetovës, që e ka drejtuar 38 vjeçari me iniciale DI nga Reçica e Madhe, ka goditur një qen e ndatësak. Nuk ka të lënduar nga ky aksident, ndërsa dëmi është rreth 20.000 denar. Shkak për këtë aksident është mospasja e mburojave në autostradë. Krahas shumë vjedhjeve në Tetov, në shtëpi dhe lokale, po ashtu kanë filluar të vidhen edhe kungujt në arat e mbjellura të tetovarve. Sipas policisë, 48 vjeçari me iniciale SG nga fshati Neproshten i komunës së Tetovës ka njoftuar se i kanë vjedhur rreth 2000 kg kunguj të mbjellura në vendin e quajtur Presek. Dëmi i përgjithshëm është vlerësuar rreth 60.000 denar. Sipas policisë, gjatë 10 ditëve të kaluara, persona të panjohur i kanë prerë kungujt dhe disa prej tyre kanë marrë vetëm farat dhe të pavarëtur nga askush janë larguar.